përsen zitove mikujnë. Pse? Pse ja zgjate dorën vdekjes? Qieli shpirtit tënd ishte pare, dillin e gazit kishte frymjeta. Përse na tradhtove meti? Pse? Na e le zemrën me një aort. Pa ty tani s'do të quhemi ne, pa ty dhe kënga do pikoj lot. Përse kështu, o miku ju një mirë, si do të bëjmë ne pa ty? Zgjenj fjalë për ngushëllim, dhe ajri për ty është bëri zi. Do të na mungosh në syrin e pagjum, o krau ju një këputur, altari artit me një ikon më shumë, do ulemi në gjunjë për të lutur. U presh në paqe, atje në parajsë, Zotit të mori se i duaj gazi yt. Në qiell tani ka më shumë natë, ndaj shpirti yt do t'jetë diell dritë.